Spektakli një çmenduri ka ngjitur në skenë violinçeliste ndursake Keti Bashhysa, e cila nuk erdhi vetëm në formën siç janë mësuar shpeshherë ta shohin Ardarsit, por eksperimentoi dhe si balerin, këngëtare dhe aktore. E shoqëruar në piano nga Flavia Dyrmyshi, violinçelistja në fillim dhe në fund të programit interpretoi një nga veprat e Korelit dhe një pjesë nga opera e famshme Carmen e Bizet. Në rolin aktores, artistja e re prezantoi dy monologje, një prej të cilve shkëputur nga komeditë e Nobelistit Dario Fo. E ndërgjeshme dhe vetë për sfidën e shumë fish që i duhej të përballonte, artistja Bashhysa tha në fund të spektaklit se tentoi të bënte diçka ndryshe, duke vënë në skenë një ëndër të vjetër të saj. Kjo ishte një sfidë me veten. Dhe në fakt ishte fikse siç e thash unë ke hyrje, që njerëzit tashmë janë mërzitur, duke filluar që nga unë, gjë një orë muzikë klasike, në fakt nuk jemi shumë stresuar kështu, deprimuar si popull. Dhe tash voj pak nga të gjitha dhe provova. Kini guximin të bëni gjëra të bukura që të jepni energji pozitive dhe adrenalin tek publiku. Kemi nevojë, jemi popull që kemi nevojë për këto gjëra. Këngëtari Redon Makashi, i cili këndoi live dy nga këngët e hershme të repertorit të tij, dhe babai i artistes, aktori i njohur Hysen Bashhysa, i cili recitoi para publikut të pranishëm në sallë një prozë dhe një poezi, ishin dy nga të ftuarit e shfaqjes. Një çmenduri erdhi nën regjinë Driada Dervishit, ndërsa për koreografin, Keti Bashhysa kishte bashkëpunuar me koreografin Arjan Plaku, me të cilin interpretoi në skenë.